Basha pranon udhëzimin për distancimin nga presidenti Meta, nxjerr bllof LSI-n për 13 tetorin. Kreu demokrat Lulzim Basha i ka dhënë një goditje të fortë dje presidentit Ilir Meta. Në një intervistë dhënë së fundmi ai ka deklaruar se Partia Demokratike nuk do të shkojë në zgjedhjet e 13 tetorit. Sipas tij, Partia Demokratike vijon që të kërkojë të kemi zgjedhje vendore dhe të përgjithshme në të njëjtën datë, por të jenë zgjedhje me standarde dhe paramon kryeministër. Do të vazhdojmë betejën tonë. Protesta nuk kanë dalur. Fakti është që sheshet tona nuk i mbushin punonjësit e administratës. Vendi nuk ka qenë kurrë më keq se kaq. Vendi është në monizëm, ka thënë ai. Por Basha ka pranuar se ka udhëzuar degët që të distancohen nga Meta. Pak kohë më parë doli në media një udhëzim ku kërkohej që të mos kishte asnjë qëndrim mbi sulmet e Metës ndaj Soros. Basha e pranoi se udhëzimi është i vërtetë. Por çrëndsi ka. Aty u kërkohet debatuesve tanë të mbajnë me një korik vëmendjen të zgjedhjeve. Aty u kërkohet debatuesve tanë të mbajnë një korik vëmendjen të zgjedhjeve. Nuk ishte Soros në fokus në atë kohë, ka thënë ai. I pyetur se pse nuk u regjistrua për zgjedhjet e 13 tetorit, Basha nxori bllof LSI-n dhe partitë e tjera. Ai tha se asnjë parti nuk është regjistruar, asnjë parti sepse KQZ është e kapur nga Rama. Ai ka pamundësuar zgjedhjet më 13 tetor. Veprimi i partive opozitare është taktik për të nxjerrë zbuluar faktin që KQZ nuk zbaton dekretin e presidentit, ka thënë Basha.